أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. O Zot, yun ty të lutemi të na udhëzosh dhe na drejtosh gjithmonë në rrugën e drejtë për tek më e mira ndorën tënde është udhëzimi. Të falenderojmë ty o Zot për çdo të mirë dhe për çdo begati. Ti je Zoti falësi i mirësive dhe begative. O Zot, yun ty takon falënderimi, nuk mundemi të të falenderojmë për gjithë të mira dhe për gjithçka që na ke falur ashtu siç meriton ti. Ti je i falënderuari dhe i lavdruari. E lartë është pozita jote, i madh është sundimi yt. Ska Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç teje. Ti je Zoti i vërtet i qejve dhe i tokës. Ty takon falënderimi o i madhi Allah, se me gjithë se i din të mira për sëri ti e falës dhe toleruës i manda i kryesave. Ty takon falënderimi o i madhi Allah, se me gjithë se je më i plot fuqishmi, ti për sëri je më i mëshirshmi, je më i madhi mëshirues. Ty takon falënderimi o i madhi Allah, se me gjithë se je më i plot pushteçmi, ti je më i drejti. Ty takon falënderimi o Zotë yn, se me gjithë se kundërshtohesh me mëkate prej kryesave tua, ti kur nuk i ndalë të mirat dhe begatin të zbresin mbi krijesat e tua. Allahu Xhelle Xhelaluhu i shpalli Daudit alayhi salam dhe i tha: Ja Daud, o Daud, sikur ta dinin ata të cilët më katojnë ndaj meje dhe më kanë kthyer shpinën mua, se me çfarë malli unë i pres zemrat dhe shpirtrat e tyre do të digjeshin dhe do të fluturonin nga dashuria dhe malli për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Sikur ta dinin ata cilët i kanë kthyer shpinën të madhit Zot dhe më kardojnë në hakun e Allahu Xheleshanuhu, se me sa malli pret i madhi Allah që të kthehen tek Zoti i tyre, zemrat e tyre do të fluturonin dhe do të digjeshin nga dashuria dhe malli për Allahu Xheleshanuhu. Ja Daud, o Daud, kjo është për ata që më kanë kthyer shpinën, e çfarë mund të mendosh për ata cilët i janë drejtuar Allahu Xheleshanuhu dhe mundohen që të jenë të devotshëm dhe t'i friksohen atij. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, askush tjetër përveç ti është vetëm Allahu Xhelle Xhelalu, Zoti i qejve dhe i tokës, i vetmi në krijimin e ti dhe në veprat e ti, i vetmi në adhurimin e ti, i vetmi në emra, cilësi dhe atributet e ti, Allahu Xhelle Xhelaluhu. Prandaj, nëse të mbyllen dyert, mos nguro, por drejtoju Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe thirr atë që dëgjon në çdo moment dhe kur nuk i mbyll dyert. Ja Allah, o Zoti im, drejtoju ati me përgjërim dhe për ulje. Nëse ty vllai im të ngushtohen rrugët dhe shef veten në vështirësi, e ndjen veten pafuqishëm, e ndjen veten dobët dhe ke nevojë për mbështetje, drejtoju atij që ta fal mbështetjen dhe i ndihmon dobti dhe ata të cilët ju kanë ngushtuar rrugët, ja zgjeron rrugët me mirësinë e tij. Drejtoju me përulje dhe me përgjërim, thuj: Ja Allah,
Në momentin që ti vllai im edhe motra ime do të shtrihesh në shtratin e vdekjes, e do të vijë engjëlli që do të marrë shpirtin dhe t'ia dorëzosh të madhit Zot, atëherë mos nguro por thuj la ilahe illallah me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër me këtë fjalë, ta kalojmë jetën me këtë fjalë, të ndahemi nga kjo jetë dhe me këtë fjalë dalim përpara Allahut xhelle xjalaluhu. Wa ashhadu anna habibana o imamena, o adhimena, Muhammeden Resulullah, si kur se dëshmojmë se i dashuri yn, prisi yn, i madhi yn, i dashuri yn, profeti yn, Muhammedi alaihi salatu e selam ishte robi dhe i dërguar i Allahu dhelle gjelaluhu. Shembulli më i lartë që edhe sot në vitin 2014 mban flamurin e vlerave dhe prin njerëzimin dhe akoma nuk ka dal dikush që tjeti barabart me vlerat e ti si njeri, e jo më t'ja kaloj dhe t'ja parakaloj ati, është njeriu pra më i lartë me dëshmine të gjithë edhe atyre cilët nuk e kanë dash pra kush e studioj dhe e pa me objektivitet figurën e ti, me të vërtet ju dërzu dhe u përull për para këti njeriu të madhë pra në shenjë respekti dhe në shenjë mirë njohje. I pari në këtë botë, në këtë dynja, i pari tek njerëzit, i pari tek Allahu xhelle xjalaluhu, i pari dhe në ditën që do të dalim për para Zotit, i pari edhe për në xhenetet e begata. Pra ndaj thot në hadithin e vërtet, ati babel gjenne, fe esteftihu, fe ju kalu men, fe e kulu Muhammed, fe ju kalu bike umirna en la nefta hali ahadin min kablike au gajrak. Do të vi për para derës gjennetit edhe do të qëndroj ditën e gjukimit. E unë do të trokas i pari për në derën e gjennetit, e do të më thuhet nga pas derës kush është. Do t'i them unë jam Muhammedi, profeti Allahu xhelle xjalaluhu. Atëherë do të më thuhet mua për ty jemi urdhëruar për askën tjetër për para teje me hap derën e gjennetit. Pra është i pari prej të gjithë krijesave, o Zoti ynë. Dërgoj ati salavatet edhe selamet tona, familjes ti, shokve ti, dhe për çdo besimtare dhe besimtare që ndjek rrugën e ti deri në ditën e fundit me lejen e Allahu xhelle xjalaluhu. Xhamati nderuar, feja jonë na mëson që ne të jemi të dobishëm. Ne të jemi njerëz të dobishëm aty ku jetojmë, aty ku na e ka fal Allahu xhelle xjalaluhu jetën, dhe pra sa na ka fal jetë Zoti i Madh. Dhe shembulli mirë që përçon dhe përhap vlera dhe mirësi të këtjerët. Ti jemi qelësa që hapin dyert e mirësis dhe qelësa që mbyllin dyert e të keqes. Ti jesh musliman, ti dërzohesh të madhit Zot, ti falesh edhe ti lutesh ati dhe akoma nuk respekton prindin, akoma nuk shpërndan mirësi të këtjetri, akoma nuk shpërndan mirësi të këfisiot, akoma nuk shpërndan mirësi të këfqinjët dhe të komshin, akoma nuk je shembulli mirë i tolerancës, i bukurisë dhe i të pëlqyshmes të këvlezrit dhe të këmotrat e tuja, akoma nuk kemsu që me qenë korekt, akoma nuk je i besës edhe i fjales, akoma vlajim vazhdon që të mashtrosh edhe të bësh hile, akoma don që me qenë pra njeri harakat, akoma nuk e regullu gjuën tate dhe flet fjalë të pista dhe pisliqe. Kjo është një nga fatkejsit më të mëdhaja pra që i thua vetes musliman, që kjo fe e bukur dhe kjo fe e pastër akoma nuk të kamësu të vlerat edhe ato mirësit e mëdhaja që na i mësoj Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam. Allahu xhelle xjalalu thot në Kuranin famlart, el wel ladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Robë të mëshiruesit, robë të Allahut që ju kanë dërzu Allahut Gjeleshanu dhe që do t'i mëshiroj madhi Zot, mëshiruesi, mëshira e cilit përfshin pra grupet e njerëzve që i ka përmen Kuranin famlak, thot janë ata cilët lutën, duat e tyre shkojnë drejt Allahut Gjeleshanu dhe thonë, Rabbena, o Zoti ynë, na dhuron neve dhe na falë prej pasardhe dhe prej bashkëshortëve dhe bashkëshortëve tona,
të tilë që neve të knaqet syri për tyre, pra të në knaqet syri për tyre që t'jenë me jeshije dhe me devoqëmri, dhe o Zot në bëj neve prijes të devoqëmve, në bëj neve prijes të devoqëmve, nësa ndërsa në jetin tjetër Allahu Gjeleshanu u tha, o gjallahum e imet e jedune bi emrina, dhe ne i bëm ata prijes që u dhëzonin, me qëfar u dhëzonin, me tekat e tyre, u dhëzonin me ato gjërat të cilat i pëlqenin si pas interesit tyre, u dhëzonin vetëm se me urdhin edhe me orientimin e Allahu Gjeleshanu, me fjallën e Zotit, me ate që Zotit e ngriti, edhe u largun nga jo që Zotit e uli. Muslimi transmeton nga Xhabir ibn Abdillah. Thot ishim një dit me profetin alayhi salatu e selam në xhami, derisa po qëndronim dhe erdi një delegacion nga Fisi Mudar. Nga Fisi Mudar, kur i pa profeti alayhi salatu e selam, ato ishin në një varfri të skamshme, ishin në një varfri pra shumë, shumë të thellë, robat e tyre prej leshi në mesh të shkretirës, roba prej leshi vishin vetëm ata cilët nuk kishin lek pra dhe ishin trok nga ana ekonomike, robat e tyre prej leshi, jo vetëm prej leshi, pa edhe ishin të grisura dhe ishin të vjetruara. Kur i pa profeti alayhi salatu e selam, u ndje keq, ju ndru ngjyra e fytyrës të dërguarit Allahut dhe mendoj ja vallë mund ketë një fisitor që tjetoj këtë varfri kaq të thellë pra. Atëherë profeti alayhi salatu wasalam, duke qenë se u prek sa ishte njeriu i mirësisë, sa ishte njeriu i begatisë, sa ishte njeriu që nuk mendonte vetëm për vetën e vet, ai ishte njeriu që i dha dorë jo vetëm shokëve vet, po të gjithë njerëzis, ai ishte njeriu që shpërndate tolerancën, ishte njeriu që nuk kishte tafma për vetveten e tij dhe për familjen e tij, po donte që të gjithë njerëzit jetoshin në bukuri dhe në begati. Atëherë profeti alayhi salatu selam i thirri Bilalit dhe tha: "Thirre ezanin o Bilal." E thirri ezanin, Bilali u grumbullon, njerëzit u falën në xhami, dhe mbas namazit ngrihet profeti alayhi salatu wassalam i dërguari Allahut, ngrihet dhe fillon t'i flasë njerëzve: "Ja ejuhen nasu taku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa." O ju njerëz që ju krijoi Allahu xhaleshanu vetëm nga një nefs, vetëm nga një njeri, nga Ademi alayhi salam, prej ti krijoi bashortën e ti e pastaj rrodhën edhe erdhën shumë pasardhës burra dhe gra. Juve jeni vëllezër që të gjithë jeni të gjithë nga një prejardhje nga Ademi alayhi salam. E filloj t'i flasi profeti alayhi salatu e selam, dhe t'i përkujtoj për Allahun xhaleshanuhu: "Wa taqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham inna Allaha kana aleikum raqiba." Allahu ju shikon juve në çdo moment. Pastaj tha profeti alayhi salatu e selam: "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat lighadin wa taqullaha." O ju që i thoni vetes besimtar dhe besoni ditën që do dini përpara Allahut, apo i friksoheni Allahut xhaleshanuhu, ai jeni përgatit për ditën e madhe që do të paraqiten i para Zotit, prandaj friksojuni Allahu Xheleshanu siç thot Zoti në Kur'an. Dhe filloi të nxisi për sadaka, filloi të nxisi që të ndihmojnë vëllezërit e tyre nga Fisi Mudar, derisa njerëzit filluan duke lëviz dikush hidhte dinar prej Floriri, dikush hidhte dirhem nga Sermi, dikush hidhte rroba, dikush hidhte ushqime, derisa u bën dy grumbuj të mëdhenj me ushqime. E profeti alayhi salatu wasalam thot Xhabir ibn Abdillah, thot u gëzu, thot edhe i erdhi ngjyra e fytyrës nga gëzimi, thot filloi duke i shkëlqyr fytyra. Për çfarë po i shkëlqejte fytyra? Për veten e vet. Po i shkëlqejte fytyra se u bën vëllëzër, se u bën dobishëm për njëri tjetrin, sepse pan njëri tjetrin hall. E pastaj tha profeti alayhi salatu wasalam: "Men sanna fil islami sunnatan hasana." Ai i cili lën në këtë fe të madhe, edhe në këtë fe të bukur, një shembull të mirë prej bamirësisë, prej veprës të mirë, prej tolerancës, prej veprave që i pëlqen Allahu Xheleshanu, ai do të ketë shpërblim për atë vepër, por edhe shpërblimin e atyre që hecin me shembullin e tij pa i marrë as pak nga shpërblimi i tyre. E ndërsa i cili len një shembull të keq, o vlla ime dhe motra ime, kush len një shembull të keq në islam, në xhamin e Allahut ose jashtë xhamis, ai që i thot vetes besimtar, atje në punë ku është ose në familjen edhe në shtëpinë e tij, në momentin që je musliman duhet të jesh shembull i mirë. Nëse do të lesh një shembull të keq, ke mëkatin e saj, po jo vetëm kaq, edhe mëkatin e atyre që do të punojnë me shembullin e tij të keq, do t'i marrë të gjithë mëkatet nga pas do t'i ndjeki. E ditën e
gjykimit do të ngarkohet mbi shpinën e tij me të gjithë mëkatet e atyre që kanë punuar me veprën edhe me shembullin e tij të shëmtuar, e nuk do t'i marrin nga mëkati askujt njëri tjetrit, gjithë secili do ngarkohet në saj të mëkatit edhe të gjunahut që ka pasur. Vlezër dhe motra, ne qëndrojmë përpara këtij hadithi të madh, qëndrim shumë serioz me përgjegjësi të Allahu xhalla xhelaluhu. Neve pyetja që duhet i bëjmë vetes tonë është, çfarë shembulli kemi lënë ne? Kush është shembulli që po lejmë neve në jetën tonë? Vllai im, ti je pjesë e këtij umeti dhe je pjesë e këtij islami. Ti motra ime je pjesë e këtij islami dhe je muslimane dhe ke llogarikë Allahu xheleshanu për veten tate. Çfarë shembulli ke lënë ti në familjen tate? Çfarë shembulli ke lënë ti në shoqërinë tate? Çfarë shembulli ke lënë ti tek xhamia e Allahut? Çfarë shembulli ke lënë ti atje te vendi ku punon? Çfarë shembulli ke lënë ti në rrugën edhe në lagjen ku ecën për ditë? Ai je prej atyre njerëzve që po shpërndan mirësi? Ai je duke i mësuar fëmijëve tuaj dëmshurinë, butësinë, apo je duke i mësuar sherrin edhe të keqen edhe ashpërsinë edhe vrarësinë? Ai je duke i mësuar fëmijëve tuaj që të ecin me ndershmëri edhe të ndërtojnë një jetë me morale, me arsim edhe me vlera, apo je duke i mësuar fëmijëve se si të mashtrojnë edhe se si të bëjnë hile ndaj tjerëve, edhe të ecin pra me atë mençurinë e djallëzuar? A je duke i mësuar fëmijëve tuaj pra çfarë shembulli je duke u bë ti për fëmijët? Çfarë po shohin fëmijët prej babës edhe prej nonës vet? A janë duke patë prindin babaxhan që i mëson ato me edukimin, me fen, me besimin, me gjitha? Apo është duke pa prej tyre një prind harakat, një prind pa pik programi dhe pa pik plani për jetën, një prind i cili nuk ka dy parime dhe nuk di që ti thot dy fjalë të mençme fëmijës ti që ta udhëzoi për jetën e vet? Ti maj men kur të rritet nesër ka thon baba i llaf edhe më ka pas këshillu baba, siç neve i kujtojmë me mall dhe i kujtojmë me nostalgji këshillat që na jepnin neve të vjetrit tan pra gjyshit ose baballarët ton. Atëherë vllajim, përgjësia shumë e madhe, shif çaj e duke i mësuar fëmijës tat, shif që a je duke imsu bashkëshortes tate, shif që a shembli je duke u bom familjen tate edhe më gjerë pra aty ku jeton. E Buhurere tregon tek hadithi Imam Bukhariut edhe Muslimit se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë, çdo nyje edhe çdo eshtër ose kock që ka njeriu në trupin e ti është mirësi për Allahut, pra dhe Allahu Gjelleshanut ka kërkuar që për çdo nyje që janë rreth 360 nyje në trupin e robit, ti vllajim t'japësh për gjithë secilën prej tyre sadaka. Pse duhet me dhonë sadaka? Pse duhet me dhonë sadaka? Sepse forma se si të kanë dërtuar Allahu Gjelleshanut, forma se si ka puqe dhe se si ka lidhë Allahu Gjelleshanut eshtrat edhe kockat me njëra tjetrën, e pas ta i veshi me mishë dhe me muskuj, e në përto kaloi damarët e gjakut, e në përto kaloi ndervat, e pas ta i veshi me lëkurë dhe gjitha, e këto mrekulitë mëdhaja të cilat i krijoi Allahu Xheleshanu dhe i futi shpirtin dhe i dha jetën, kush tjetër përveç Allahu Xheleshanu mund të ta falte ty jetën? Le të mlidhen të gjithë shkencëtarët, le të mlidhen të gjithë njerëzit e zgjuar, le të investohen fondet edhe të shohim sa do të të bëjë dikush ty si krijim, siç të krijoi Allahu Xheleshanu, i cili të fali këtë jetë, këtë dynja, të fali këtë shpirt edhe këtë trup. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. O ti njeri, drejtohet Allahu Xheleshanuhu, çfar të hutoj ty edhe çfar të bëj ty që të mashtrohesh ndaj Zotit tën? Ta lesh më të madhin Allahun Xhelle Xhelaluhu, të merresh me gjëra që janë shumë të vogla. Alladhi khalaqaka fasawaka fa'dalak. Është ai i cili të krijoi ty, është ai i cili të stabilizoi ty, është ai i cili të tregoi rrugën ty edhe të udhëzoi dhe të krijoi në formën më të bukur edhe në formën më të përsosur Allahu Xhelle Xhelaluhu. Pra ndaj mos u mashtro, se kjo mirësi dhe kjo begati që t'ka fali madhi Allah ka nevoj për falenderim. E në shenjë falenderimi 360 nyje trupit ti duhet japësh nga i sadaka. E nëse nuk ke mundësi me dhonë sadaka, thot profeti alayhi salatu e selam, atëhere bëu njëri i hajrit, bëu njëri i dobishëm, mundëso të tjerëve që ti mësosh të mirën,
ndaloj njerëzit ose largoj nga e keqa, këshilo për mirë. Atëherë ti ndimo të dobtin që të ngrej mallin e ti ose të ngrej diçka ta çoj diçka trajsen ta çoj deri ke dera shtëpis. Përpara kemi pas ndimu njerëzit i shifshim në rrugë, edhe ja merrshim trajsen nga dora, komshiu derisa ta çoshim ke shtëpia. Ndërsa sot vëllezër të nderuam, ku janë këto sjellje të mira? Ku janë këto gjëra që neve i kemi prej fesë tonë? Ku janë gjërat që ti ta shohësh tjetrin që kur të pengohet në rrugë një më shumë ose një fëmijë, ta kapësh edhe ta shkundësh edhe ta ngresh me lejen e Allahut xhelleshanu, e ti rish aty ti çosh edhe një gotë ujë dhe ti bësh respektin. Ku janë veprat e mira, ku janë humanizmat që ne i kemi në thelbin e fesë tonë të madhe që na mësoi neve Allahu xhellaluhu nëpërmjet profetit ti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Atëherë ndal të keqen ndaj tjerëve dhe mos ju bëj keq njerëzve në asnjë mënyrë, sepse edhe kjo është shenjë falënderimi për mirësitë që të ka falë Allahu xhaleshanu borxhin që ke ndaj të madhit Zot, për shëndetin, edhe për të mirat që të ka falë edhe për jetën që të ka dhënë. 360 sadaka, të cilat ti duhet i bësh pran ditën tënde, e nëse nuk i plotson një borxh të madh me Allahun xhelle xhelaluhu. Atëherë neve nuk në ngelet nga kjo fe e madhe, vetëm se t'jemi të dobishëm. Vetëm se t'jemi të dobishëm e kemi me detyrim prej të madhit Zot. E vetëm a i cili është i dobishëm në sajtë kësaj feje të madhe, vetëm a i do t'jeti lumëtur në këtë jetë edhe në jetën tjetër. E lusë Allahun Gjellëshanu t'na bëj neve për tyre. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Abu Musa al-Ash'ari u tregon se profeti alayhi salatu wassalam në një hadith shumë të bukur ka thënë: neve sot jemi në datën 9 të muajit Shaban, po vjen mesi muajit të fundit për para Ramazanit. Po vjen mesi i muajt të fundit për para muajt të bega të Ramazanit, muajt në cilin Allahu Gjeleshanu hap dyert e mirësis ti. Është sprov për gjithse cilin prej nesh, për një shtyllë të islamit që quhet agjerimi i muajt të Ramazan. Këtë vit, jo se nuk e kemi provu edhe vitet e tjera, po këtë vit do tjetë pëthuj se gjithë muaj korrikut. E do tjetë dita e gjatë, do tjetë edhe e nxehtë mbase. E ati që ja lecon Allahu Gjeleshanu nuk ka dyshim, ati që e bën njetin ka për t'ja lecu Allahu Gjeleshanu. Por se në krahasim vllajim atë që na pret neve tek i madhi Zot me shpërblimet edhe me mirësitë e agjërimit, qofë në këtë jetë, e qofë në jetën tjetër që janë pa krahasueshme edhe të pa imagjinueshme, ajo që bëjmë neve o vëllezër është shumë pak. Dhe sa dikush po thote, njerëzit sot tamam jetojnë dikush me qira e dukush raskapitet me e boj i banes, ndërsa ti gjenetin e Allahu Gjeleshanu do me fitu falas, gjenetin e përjetis do me fitu falas. Atëherë është duke në ardhë një muj madhë, duhet përgatitje shpirtrore. E Allahu Gjeleshanu i cili ka rregullu më së miri në formën më perfekte, në formën më të bukur, në formën më të mirë dhe më të plot, neve na e tregoj, sepse kjo fe është sistem, na e tregoj që neve duhet para përgatitemi për këtë muaj të madh, e kemi të detyrueshme. Na përkujtoi Allahu Xhelleshanu. Ebu Musa el-Ashariu thot profeti alayhi salatu wassalam, në natën e mesit të muajit Shaban, që është nata e 15 e këti muaj që jemi neve, mbas 6 netësh, ose 5 ose 6 netësh, në natën e 15 të muaj të Shaban, Allahu Gjelle Gjelaluhu hedhë vështrimin e ti të gëzemrat e kryesave. Jo sa i nuk e shikon gjithkohon, por se i shikon me vëmendje, don me i pa me mshirën edhe me begatin e ti. Madje në disa transmitime thuhet që zbret edhe në qiellin e dynjas. E i fal të gjithë ato musliman përveç dy grupe njerëzish. I fal të gjithë muslimanët përveç dy grupe njerëzish. Illa mushrikun wa mushahin. Përveç dikujt që i bën shirk Allahu Xhelleshanu, adhurimin edhe atributet që i takojnë vetëm Allahut, ja jep edhe ja fal dikujt tjetër. Një vepër që bëhet vetëm për të madhin Allah,
falja, duaja, frika, shpresa, kurbani, betimi, di gjitha ato gjëra që bën vetëm për Allahun Xheleshanu, ai shko edhe i bë për dikë tjetër, qofshin këto vendet mira, qofshin këto njerëz të mirë, qofshin këto sende, qofshin këto gjëra pra që janë shumë të vogla, në krahasim me Allahun Xhelaluhu që nuk kanë të krahasuar kur, ai i cili ka shirk, i cili besimin e ti monoteizmin e mvesh me diçka nga papastërtia e besimit që është shirku me devijim në besim, atëhere këtë nuk e falë Allahu Xheleshanu. Dhe gjithashtu është ai person i cili ka smir, ka zili dhe ka urrejtje ndaj vëllezërve ti. Vllai im, duhet me pastru zemrën. Që të dyja këto janë gjëra të cilat po ta shofësh thon dietarët e islamit, e cënojnë edhe e shkatrojnë besimin. Shirku të nxjerr nga Islami, ndërsa urrejtja, zilia dhe smira ty të ftof zemrën, ta bën Islamin Islam mekanik, të heq bukurinë dhe të heq ëmbëlsinë e imanit. Prandaj duhet me pastru zemrën përpara se me ardhë kjo natë e madhe, që kur të na shohë Allahu Xheleshanu me mëshirën e tij, mos na lej jashtë mëshirës. Mos na meritojmë neve me ngel jashtë mëshirës Allahu Xheleshanu, se me të vërtetë ajo do ishte humbje madhe. E kur të vi muaj Ramazanit, të jemi të pastruar nga mëkatet edhe nga tmetat edhe nga gjunofet, se gjunofi vllai im edhe motra ime nuk kle me ngrejt kok edhe nuk kle me bo për para edhe nuk kle këto dhurata të bukra hynore që na vin neve dhe këto oferta hynore që na vin për Ramazan, neve do dalim në të kundër, do dalim pa përfitu prej tyre. Zotin na fal edhe Zotin na mëshirof. Elus Allahun Xhelle Xhelalu që të na fali, elus Allahun Xhelle Xhelalu që neve të na bëj për atyre cilët janë dobishëm, ndihmojnë me pasurinë e tyre, ndihmojnë me energjitë dhe me mundësitë e tyre. Prej atyre cilët e thonë fjallën e mire dhe kur nuk i nxjerr goja fjallën e keqe. E lusë Allahun Xheleshanu që të na fali, ne ti fali prindit tanë dhe gjithë besimtarët. O Zoti ynë, ty të lutemi, na pranon neve tek njerëzit e mirë. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salah. Zoti ju nderoft dhe Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha